Kush ka kaluar nga sheshi kryesor i qytetit gjatë kësaj jave ka parë se ai ka qenë i tembushur me materiale të ndryshme. Madje çdo këmbësori është dashur të gjejë hapësirën e duhur për të vijuar rrugën. Një sipërfaqe publike që për 4 ditë ka qenë bllokuar nga materiale të ndryshme që prisnin të montoheshin, duke nisur nga skena e improvisuar për të vazhduar edhe me karriket apo tavolinat. Vetëm ditën e sotme, sheshi Liria ka marrë formë dhe mund të kuptosh se rëmuja e krijuar ishte në funksion të festës që do të zhvillohet gjatë fundjavës. Bashkia e qytetit bregdetar, kaq e kujdesshme për hapësirat publike kur bëhet fjalë për vendosjen e njoftimeve nga qytetarët, nuk ka mundur të dallojë zënien e sheshit kryesor të Durrësit, vetëm pak metra larg godinës së saj, nga materialet të shumta të pamontuara të lëna nga dita e martë deri ditën e premte në këtë sipërfaqe. Një depo e madhe në qiell të hapur ku nuk mungon edhe një vend që prej muash çdo mbrëmje ushtron aktivitetin tregtar. Një hapësirë publike ku mbizotëron papastërtia, tymi dhe së fundmi, edhe mungesa aksesit nga qytetarët, të cilët janë taksapaguesit e bashkisë Durrës.